Përshëndetje shikues të televizionit publik, jeni në transmitimin e drejt për drejt në studion e hapur të kanalit të drejt të RTK-s. Unë jam Ermal Drejza dhe sot studion e hapur do t'ja kushtojmë planifikimit të qyteteve. Dje Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor bashkë me Institutin për Planifikim Hapësinor kanë diskutuar për planifikimin hapësinor të qyteteve. Me këtë rast është thënë se janë rritur zonat urbane, por Kosova ende është pa hartë zonale. Për të diskutuar rreth kësaj tryeze, por edhe gjendjes së planifikimit në përgjithësi në vend, kolegja Trëndëlin Ramadanit do ta zhvillojë një bisedë me Leutrim Sahitin, këshilltar i ministrit Fatmir Matoshi. Trëndëlin, nëse po më dëgjon? Po, Ermal. Po ja u kaloj linjën juve. Faleminderit. Atëherë, siç e cekët edhe ju, ne jemi me këshilltarin e ministrit të planifikimit hapësinor, zotëri Leutrim Sahitin, të cilën do të flasim lidhur me planifikimin e qyteteve në Kosovë. Përshëndetje zoti Sahiti. Përshëndetje edhe juve. Atëherë, më na thuar si kaloi dje shëmbajtja një tryezë me lidhur për nder të ditës botërore për planifikimin e qyteteve dhe mund të na thuar si qëndrojmë në këtë aspekt në Kosovë. Atëherë Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor në bashkëpunim me Gizën dhe UN Habitatin dje ka shënuar ditën botërore të planifikimit qyteteve, me që rast kemi organizuar një tryezë diskutimi ku janë paraqitur problemet dhe sfidat me të cilat po ballafaqohemi si shtet në aspektin e planifikimit të qyteteve, si edhe kemi prezantuar veprimet me të cilat jemi duke ndërmarrë në përmirësimin e kësaj gjendje. Vlen përmendet që gjatë kësaj tryeze kemi paraqitur sa i përket aspektit legjislativ apo kornizës ligjore të mjedisit dhe planifikimit hapësinor, duke marrë parasysh se tani ne kemi miratuar në Kuvendin e Republikës Kosovës ligjin për trajtimin e ndërtimeve pa leje, i cili ligj do të merret me trajtimin e mbi 350.000 ndërtime pa leje të cilat ekzistojnë në terë Republikën e Kosovës, pra do të kemi një proces të trajtimit të këtyre ndërtime, disa prej tyre do të legalizohen dhe disa prej tyre do të rënohen. Sa përket kësaj çështje, ne vlen përmendet që kemi pasur, do të thotë janë të ndarë 3 kategori sa përket ndërtimit, pra për kategorinë e parë dhe të dytë përgjegjëse për procesin e trajtimit ndërtimit pa leje janë komunat, ndërsa për kategorinë e tretë përgjegjëse është Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Më të na thuar sa janë duke punuar komunat në këtë drejtim? E dim që në shumicën e komunave në Kosovë ka degradim si pasojë ndërtimeve ilegale dhe mungesë të hapësirave gjelbruese. Sigurisht në mungesë të aspektit legjislativ, pra të ligjeve për trajtimin apo për rregullimin e aspektit të planifikimit hapësinor, pra në Kosovë është ndërtuar pa kriteri dhe pa respektim të kushteve për ndërtimin apo për planifikimin e qyteteve, dhe në këtë aspekt sigurisht që bizneset apo individët caktuar kanë ndërtuar pa kritere dhe sigurisht që sidomos në zonat e mëdha, por në këtë qytet konkretisht kemi pasur një numër të madh të ndërtimeve të cilat do të thotë nuk kanë respektuar kriteret dhe kemi ardhur në gjendje, mund të themi, një kaos urban, në të cilin sigurisht që është sfiduese edhe për vetë komunën e Prishtinës këtë qytetin për të ofruar qoftë shërbime për popullatën, ashtu edhe për do të thotë infrastrukturë përcjellëse për këto për lagjet të cilat janë të mënyrë do të thotë me dendesinë apo me shtimin e madh të qytetarëve të cilët kanë ardhur në Prishtinë dhe kanë bërë ndërtime të egra, sigurisht që është sfidë edhe për aspektin lokal dhe sigurisht në këtë aspekt ne presim nga komunat një angazhim më të madh në trajtimin e këtyre ndërtimeve, pasi që një herë për gjithmonë duhet të kemi një planifikim më të mirë hapësinor, duke marrë parasysh që një kaos urban sigurisht ndikon edhe në çështjet sociale, por do të thotë ndikon edhe në zhvillimin psikosocial të qytetarëve të vendit. Zoti Sahiti, u tha dje që janë rritur zonat urbane, mirë po ende mungojnë harta zonale në Kosovë. Sa është problem kjo dhe nëse do të ishte sa do të ndihmonte këtë proces? Po sigurisht keni plotësisht të drejtë. Ne këtë vit, pra Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, në mbështetjen e të donatorëve ndërkombëtar, ka filluar procesin e hartimit të hartës zonale të Kosovës. Nikosisht edhe komunat të Kosovës janë duke hartuar hartat e tyre lokale, pra komunale, dhe disa prej komunave të Kosovës janë duke hartuar hartat zonale me përkrahjen e Gizit, disa prej tyre me përkrahjen e UN Habitatit dhe disa prej tyre janë do të thotë me burime vetanake duke bërë këtë proces. Vlen përmendet që shqetësimi mbetet të komunat mungesa e resurseve humane sa i përket ekspertëve të kësaj fushë. Vetë dita ndërkombëtare e planifikimit qyteteve inkurajon përfshirjen sa më të madhe të ekspertëve në procesin e planifikimit qyteteve, në mënyrë që të kemi një planifikim qyteteve sipas
asaj që duhet të kemi kujdes edhe në respektimin e hapësirave të gjelbërta, parkingjeve dhe pra qytetet të jenë në funksion dhe në shërbim të qytetarëve dhe mirëqenies së tyre. Po ashtu le të përmendet që në këtë qytet, sidomos në Prishtinë, po edhe në qytetet të mëdha të Kosovës, është ndërtuar pa respektim të kushteve do të thotë ndërtimore dhe këtë aspekt ne si Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit hapësinor për të lehtësuar procedurat apo informimin e bizneseve dhe personave të cilët dëshirojnë të ndërtojnë në Kosovë, kemi bërë në bashkëpunim me USAID-in pakot informuese. Kemi lancuar për pakot informuese për procedurat për pajisje me leje ndërtimore dhe këtë aspekt qytetarët dhe ndërtuesit në webfaqen e ministrisë e kanë mundësi që të informohen sakt për secilin hap, për secilin etapë se si duhet të vijojnë me respektimin e rregullave në mënyrë që ne mos të kemi rritje të numrit të ndërtimeve pa leje, të cilat presin të trajtohen. Pra kemi kaluar 19 vite pas luftës dhe tek tani kemi do të thotë identifikim të thashëm më herët mbi rreth 350.000 ndërtime pa leje. Pra ky numër është mjaft i madh, sigurisht që është dashur shumë më herët të kryhet ky proces, ka qenë pak më herët për rreth 2 vite nëse s'gaboj. Një ligj i kaluar i trajtimit ndërtime pa leje, por ka qenë një ligj i përkohshëm i cili nuk ka funksionuar. Tani kemi kaluar në Kuvendin e Kosovës ligjin e ri dhe e thashë më herët që presim që komunat të jenë aktive me inspektoratet e tyre në respektim dhe në zbatim të këtij ligji. Faleminderit shumë Lotrim. Faleminderit dhe ju. Ermal, lidhja për ju në studio, kaq kishim për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit Rëndolina, por për të parë se si është gjendja në Prizren sa i përket planifikimit, atje kemi kolegën tonë Mirvete Axhame, e cila do ta zhvillojë një bisedë me drejtorin e urbanizmit në këtë komunë, Fatmir Mema. Mirvete, nëse po më dëgjon, po ja u kaloj linjën në Prizren. Po Ermal, faleminderit, unë kam të ftuar ashtu siç e prezantuat edhe ju, drejtorin e urbanizmit në komunën e Prizrenit, i cili do të na tregojë se si është gjendja e planifikimit aktual apo e urbanizimit të qytetit të Prizrenit. Përshëndetje zoti Memaj, na përmbledhni pak a shumë gjendjen aktuale në këtë qytet. Përshëndetje edhe për stafin e studios tuaj dhe mysafirët që keni në studio. Po, zonë e Mirvete, gjendja aktuale në komunën e Prizrenit sa përket planifikimit dhe implementimit të këtij planifikimi apo urbanizimit, mund të them se deri diku si pjesë e qytetit, domethënë Prizreni është i mbuluar me plane rregulluese urbane që janë qenë atë kohë, tani që quhen planet rregulluese të hollësishme. Dhe diku në afër 80% e sipërfaqes së qytetit, po mendoj të pjesës urbane, është mbuluar me këto plane. Natyrisht këto plane të gjitha nuk kanë mund të implementohen për arsye ndryshme, përfshirë problematika të cilat janë lidhur me hapjen e rrugëve dhe problematika të tjera të cilat i përcjellen, domethënë siç është shpronësimi, shpallja e interesit publik dhe të ngjashme. Por aktualisht domethënë si qytet, si pjesë urbane, mund të themi se është një planifikim i këndshëm, sado që nuk është i zbatueshëm dhe problematike është çështja e zbatimit deri në fazën e këndshme të këtyre planeve. Drejtoria juaj për 6 muaj pati një farë sfide pasi gjykata themelore e pezulloi planin e urbanizmit. Si ka përcjellur këto sfida dhe çfarë keni bërë deri më sot për këtë? Po, është e vërtetë se Komuna e Prizrenit, respektivisht Drejtoria e Urbanizmit, ka pas një periudhë 6 muajore të vështirë, siç e thekët edhe ju, bllokuese me një vendim të gjykatës administrative të Prishtinës, që për ne realisht ka qenë një vendim i padrejtë, po sidoqoftë ishim para një realitetit të papërshtatshëm për komunën tonë, ku më së shumti kanë mësuar qytetarët e Prizrenit, po natyrisht patëm mësuar edhe ne si komunë. Mirë, po arritëm gjatë negociatave me ndërmarrjen e infrakosit, ne shprehëm interesimin në zgjidhjes së kësaj çështje, natyrisht duke marrë edhe disa obligime, qoftë të drejta apo të padrejta, se ishte shumë më rëndësi, po më rëndësi ishte që ne morëm disa obligime për të cilat pak po kanë pasoja qytetarët e Prizrenit, po sidoqoftë arritëm të zhbllokonim këtë situatë dhe punët të ecin pastaj normalisht. Po kjo situatë, ky bllokim neve na shkaktoi një presion të madh me punë dhe një ngarkesë të madhe ku na është dyfishu intensiteti i punës, domethënë me stafin aktual që kemi, realisht kemi vështirësi në punën tonë. Çfarë parashihet për gjatë hekurudhës, cili është planifikimi komunal për atë pjesë, për atë zonë? Po për atë zonë planifikimet janë të kryera si planifikimi, si plane urbane, po janë të kryera domethënë në një distancë e cila nuk ka qenë e pranueshme për infrakosin apo për hekurudhat e Kosovës, dhe si pasojë kësaj ka ardhur deri te bllokimi. Ata qytetarë, shumica aty, sidomos lagja e cila graviton jeta e re, aty kanë probleme sidomos me
kalimin e rrugëve për atë lagje dhe do të tentojmë me infrakosin që të bëjmë Shkurtimisht, çfarë parashë ligji apo ju si komunë e dytë më e madhe në vend për planifikime të më të tjerme? A i keni planifikuar hapësirat e gjelbërta, parkingjet dhe të tjera? Po jemi në fazën tash sipas kërkesës ligjore, jemi në fazën e artimit të artë zonale, ku të gjitha parashihen në pika të trasha, po edhe pak më të detalizuara, mund të parashojmë me artën zonale disa çështje, edhe ku parashihen edhe hapësirat e gjelbërta, edhe destinimet, edhe zonat e ndryshme. Jemi në fazën e artimit të artës zonale, që me këtë rast dëshiroj të falenderoj edhe Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, e cila është tregu e hapur për konsulta dhe na mirëpret çdo herë kur kemi nevojë për konsulta të tilla. Faleminderit zoti Mema që ishit me ne dhe shikuesit e Televizionit Kosovës. Kaq për këtë lidhje nga qyteti i Prizrenit termal, linja për ty. Pas Prizrenit, do të shkojmë në Ferizaj, atje kemi kolegun tonë Driton Ramadani, i cili do të zhvillojë një bisedë me Lulzim Aliun, drejtori i urbanizmit në këtë komunë, për të parë se si është planifikimi i qytetit atje, cilat janë problemet dhe sfidat në fushën e urbanizmit. Driton, nëse po më dëgjon, po ja u kaloj linjën në Ferizaj. Po, përshëndetje nga qendra, do të thotë nga qyteti i Ferizajt, ku gjendemi në drejtorinë e urbanizmit këtu në Ferizaj, dhe do të bisedojmë me drejtorin Lulzim Aliu, lidhur me planin hapësinor në komunën e Ferizajt. Drejtor, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, drejton. Përshëndetje për gjithë televizionistët e RTK-s. Atëherë, mund të na informoni, do të thotë dje është zhvilluar një konferencë në Prishtinë sa i përket planifikimit hapësinor, por edhe keni filluar me debatet që do zhvillohen rreth hartimit të hartave zonale në komunën e Ferizajt. Po, drejtor, dje ishte një konferencë, një tërheqje rreth planifikimit, rreth mënyrave të planifikimit dhe deri ku ka shku planifikimi në Kosovë. I morëm disa të vona të përgjithshme. Në fakt, gjendja e planifikimit nuk është shumë keq në Kosovë atë sa thuhet, sepse e keqja më e madhe ka ndodhur në periudhën e pas luftës. Aty dëshmojnë edhe me statistika që prej vitit 2000 deri në 2012 kanë qenë zhvillimet më të mëdha, domthonë ekonomike, dhe që ka ndikuar që edhe zonat urbane më rrit më tepër se sa që ka qenë planifikuar, por në këtë kohë kanë munguar në mënyrë shumë të madhe dokumentet planifikimit. E tani si është? Ta dihet që edhe në Ferizaj dokumentet e para të planifikimit janë ndikuar për viteve 2007, 2008, 2009. Edhe mund të them që në Ferizaj deri tani ato plane janë respektuar, po dinamika e madhe dhe afati i tyre domthonë kanë qenë të afatizuar dhe prej vitit 2015-2016 ka filluar hartimi i dokumenteve të reja. Ferizaj e ka vetëm një dokument për momentin të planifikimit hapësinor, është plani zhvillimor i Kosovës, i komunës. Ky dokument është përcjell me disa të lashe, me disa gabime, ka qenë një procedurë e shpejtë e përpilimit të këtij dokumenti, ka pas paqartësi në ligjin për planifikim hapësinor, edhe të gjitha këto kanë shkaktuar që ne kemi vonesa në këtë drejtim. Drejtë më thonë dhune edhe vërejtjen edhe aty në turizëm edhe është pikërisht në këtë drejtim që Ministria e Planifikimit hapësinor është mirë me menu përmirësimin e infrastrukturës ligjore në mënyrë që mos kemi të lashe në terren. Për ndryshe, dje po, ne në Ferizaj tash jemi në fazën... Po, sa do të ndikoj këto në planifikimet që të mos ketë kaos, nëse mund ta quajmë kështu. Po dëgjoj, dokumenti bazë, mbi të cilën kanë hartuar të gjitha dokumentet e tjera të planifikimit është plani zhvillimor komunal. Dhe ne tash do të bazojmë patjetër në planin zhvillimor në mënyrë që të ndërtojmë këto hartat e reja, dokumentet e reja të planifikimit që në proces është hartat zonale. Hartat zonale kanë me përcaktuar sakt mënyrën e ndërtimit edhe zhvillimit të qytetit në secilin qytet, në këtë rast Ferizaj. Dhe këtu do të ketë do të shuan ato paqartësi që të cilat kanë qenë rreth asaj se ku do të ketë ndërtim të lartë e ku ndërtim të ulët. Dokumenti i planifikimit planit zhvillimor komunal i ka përcaktuar mirë ose keq, me drejt ose pa drejt. Ato domthonë janë të kaluar sepse tash e kemi dokumentin e votuar, të miratuar. Po me harta zonale tash ne kemi mundësi me dhënë formën qytetit. Dhe vonesat që unë si drejtori i kam bën këtë drejtim, shqetësimi kryesor jemi është çysh kemi me orientuar qytetin. Nuk është e lashja tash për me vënë hartë zonale me caktuar disa kushte ndërtimore uniforme në këtë qytetin, edhe prap mos me zgjidh problemin e kaosit, në atë kuptimin e kaosit edhe urban, edhe kaosin e infrastrukturave tjera, në atë kuptimin e komunikacionit të tjera. Po na jemi duke menduar shumë
qartë dhe me ngulm qysh ka me marrë formën Ferizaj në të ardhmen. Dhe drejtor më falë, shkurtimisht nëse mund të na thoni edhe rreth do të bashkimit qytetit, sepse kemi edhe një mbledhje të jashtëzakonshme. Për shkak të kohës që kemi. Bashkimi i qytetit është një prej projekteve më të mira që ka pasur Ferizaj dhe që e ka. Ka mu realizu dhe besoj që ka mu realizu me sukses të jashtëzakonshëm. Opozita është të tentu me zbe në këtë drejtim, në faktin që po kërkon disa detale, po na jemi të hapur në këtë drejtim. Bashkimi i qytetit, po them, ka është një prej projekteve më të mira që i kemi pasur dhe që krahas bashkimit të qytetit janë edhe disa nënkalimet të tjera që i kemi meratu me përkrajet e qeverisë, që kanë me shpraz qytetin në të kuptimin e komunikacionit, ka mu hik ky kaos urban i momentit që është. Krahas saj kemi me zhvendosur stacionin e autobusave, që janë projekte shumë rëndësi për Ferizajn, edhe po besoj që prej vitit të ri arena, sidomos sigurisht prej shkurtit kur miratuan hortat zonale, Ferizaj do ta merr formën e re. Drejtorun, të falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim. Lutem. Studio linja për ju. Këtë transmetim të drejt për drejt të studios së Hapur do ta përmbyllim me një kronikë të përgatitur nga kolegu ynë Islam Haxhiu, e cila flet për problemet e planifikimit hapësinor dhe urbanizmin në komunën e Gjakovës. Kaq për këtë transmetim të drejt për drejt, bashkë takohemi me lajmet e orës 11. Qëndroni me ne. Dita botërore e planifikimit të qyteteve Gjakovën e gjen në situatë relativisht të kënaqshme përkundër sfidave jo të vogla në aspektin e organizimit, ndërtimit dhe planifikimit të gjithanshëm për urbanizim. Kështu është shprehur për RTK-n kryetari i Gjakovës Ardian Gjini me rastin e shënimit të kësaj dite. Gjakova ka karakter të vetin urban, ka zhvilluar në etapa të ndryshme. Definitivisht që lufta, periudha me vështirësitë e vetat e pas luftës edhe para lufta një 10 vite, kanë bërë që me pas ngecje në zhvillim normal, por tash po ecim, ka rritje të vëllimit ndërtimeve në Gjakovë, dhe unë jam i lumtur që ka rritje të vëllimit ndërtimeve, është një rritje serioze prej vitit kalum. Kjo rritje, përpos që është rritje ekonomike, për shkak se ka lëvizje, tregon edhe një trend, jo është indikator interesant edhe për vullnetin e njerëzve me investu edhe me shpenzu. Deri tash kemi te kalim etazhitetit, që nuk është mirë, po ndërtime pa leje me dijen teme deri tash nuk ka. Gjini ndërkaq thotë se komuna e Gjakovës është e vendosur në rregullimin urban të qytetit, sepse sipas tij kjo është një detyrë dhe obligim i patekalueshëm jo vetëm për zyrtarët komunal, por edhe për gjithë qytetarët. Ne duhet me i zgjidh problemet, dhe do t'i zgjidhim tani nga një ka dale, aty ku ka probleme, aty ku nuk ka probleme, do të vazhdojmë me zhvillim sa më shpejt që të mundemi. Krena është një prej tyne, ka me qenë një arterje e re komplet në Gjakovë. Më thonë, duket që është veç një lumë, nuk do t'jetë vetëm një lumë ku shkarkohen ujrat e zeza, do t'jetë një arterje komunikimi. Do t'i lidh pjesë të ndryshme të qytetit, do të ndikoj seriozisht në karakter të qytetit. Ndërkaq qytetarët kanë opinione të ndryshme për sa i përket rregullimit dhe planifikimit urban të qytetit. Krahas vërejtjeve të caktuara, ata thonë se gjendja në përgjithësi është e mirë. Unë mendoj se Gjakova qëndron mirë deri dikund, po ka mundësi për më mirë, sidomos në rregullimin edhe mirëmbajtjen e hapësirave të gjelbrume. Sa i përket ndërtimit banesave, unë s'jam shumë i kënaqur për shkak se është duke u prishë struktura e vjetë e qytetit, domethënë pa lënë hapësira të mjaftueshme dhe kjo është një defekt që ndoshta ka më kushtuar në termen shumë. Po kohët e fundit janë marrë disa masa që nuk po lejojnë ndërtime të tjera në ato vende që janë destinuar për qendra ose hapësina publike. Ka një përmirësim, shihet një ndryshim në ndërtim, edhe po i kushtohet një rëndësi sidomos pjesë vjetër qytetit me revitalizimin e disa objekte që janë kontraditave trashëgimie e qytetit Gjakovës. Rasti i fundit është edhe lumi i Krena. Dita botërore e planifikimit të qyteteve është themeluar në vitin 1949 si nevojë e angazhimit gjithëpërfshirës në vendosjen e politikave të cilat do të ndikojnë në përmirësimin e kualitetit të jetës në përgjithësi.